Куш ишь балили? Кочо кок зима? Эшт кочо кок зима? Аш не дискутим. Шконе див саранда флет. Балили эшт сивлау кок зима. Попоче сивла кок зима, эшт сивла рамамур. Эшт плечру си тетер ме кок зимен. Хипокризия юой ме маде эшт реформа пор дрейси. Një punë të mirë të policisë shtetit shqiptar, e cila në bashkëpunim me DEA-n amerikane ka marrë pjesë aktive prej muajsh e muajsh tërë lidhur me çështjen e nxehtë të një trafik të një linje trafiku të drogës, juve e përdorni në mënyrën më të paskrupullt për të sulmuar policinë e shtetit, për të sulmuar ministrin e brendshëm, për të sulmuar qeverinë.